The Voice, balafaqon artistët e rinj me një emocion të paprovuar më parë. Gjithkush prej tyre pret një po, në një formë originale. Po për të, a do e shtypi dikush butonin? Jem Arita Tusha, vazhdoj studimet e shkollës lartë për drejtësi. Kam marruar gjimnastet Petronin Luarasim. Doja ta ritheksoj, ta përmendja këtë gjimnast sepse ka qenë pika kulminante, ka qenë në periudha më kryesore të sime, ku ka vullosur shumë dashurinë time që kam për artin. Mund ta konsideroja veten si krijesë e artit, unë adhuroj artin detaje, domethënë është të tepër e rëndësishme në jetën time. Zëra më pas shkoa për drejtësi sepse e shoh drejtësinë si të vetëm në fushë kur mund të bëj ndryshime dhe me këtë rast mund të nis ndryshime tek vetja dhe kështu mund të përfundoj dhe në shoqërinë, kolektivin tim. Kam ardhur tek The Voice of Albania sepse shkurt fare nuk u rrit dot larg skenës. Si ndiem? Ashtu siç duhet ndihet çdo kush kur është përpara një sfide të rëndësishme. So many nights just thinking how you treat me wrong, and I grew strong.